Djerethorës 14:20 minuta një 16 vjeçar bashkë me prindin e tij, 29 vjeçarin BB nga Tetova. Kanë denoncuar dhunë të cilën ndaj minorenit e kanë kryer 3 persona të panjohur. Në daljen nga shkolla rreth orës 13:00, duke lëvizur në rrugën Blagojatoska në Tetov, së bashku me dy shoqet e tij, ka qenë sulmuar fizikisht nga 3 persona të panjohur, të cilët i kanë shkaktuar lëndime të dukshme trupore, prej ku edhe kanikur. Merren të gjitha masat dhe aktivitetet për identifikimin dhe gjetjen e sulmuesve. Pjestarët e policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov, stacioni policor në Gostivar, mbrëm rreth orës 21:30 minuta, në një obor të një weekend shtëpie me lokacion për rreth rrugës regionale Sërnov-Llakavicë, pronë 49 vjeçarit F.I. nga fshati Llakavicë, kanë gjetur rreth 9 metër kup drunjë për ngrohje. Drunjët për ngrohje kanë qenë të përgatitur për transport pa dokumentacionin e nevojshëm dhe pa vulosje në to, dhe për këtë shkak janë fotodokumentuar, marrë dhe dorëzuar policisë pyjore për procedurë të mëtutjeshme. Punohet në zbardhjen e plot të rastit. Mbrëm rreth orës 22:30 minuta në fshatin Debresh janë privuar nga liria 4 minoren nga i njëjti fshat. Edhe atë, 3-17 vjeçar dhe 1-16 vjeçar. Gjatë kontrollit ndaj tyre është gjetur dhe marrur një ziper qese me marijuan. Punohet në zbardhjen e plot të rastit. Në rrugën lokale të fshatit Rautnisë të Tetovës, para rrugës regionale Zhelinje Gunovc, mbrëm rreth orës 1:45 minuta. Vetura e tipit Daewoo Tico me targa të Shkupit, e drejtuar nga 26 vjeçari, LM nga fshati Rautnisë, ndërsa në veturë ka qenë edhe një 17 vjeçar nga i njëjti fshat, ka humbur kontrollin dhe ka dalur nga rruga. Me këtë rast, vozici ka marrë lëndime trupore ku është dërguar dhe mbajtur për kurim të mëtutjeshëm në Spitalin Klinik të Tetovës. Janë kryer hetimet dhe punohet në zbulimin e shkaku të aksidentit, si dhe rrethanat e tjera.